Drejtuasit e partive të ekstremit të djath në Europë të egzaltuar nga fitoria Donald Trump, ma dje ato bën edhe një, një poster, Make West Great Again. Uh, si është par në teke djatha Gjermane, mund të jap një far uh, bështetja, apo mund të arris disi, mund të apërdori ardhjën e Trump e djatha Gjermane për të treguar se ku po shkon kjo botë? <laughs> <gjusim> Definitivisht që po, do më thënë, e djata Gjermane, pra AFD-ja në përgjësi, e cilja të kuptohemi shumë mirë, shumë shpesh ka dhe një politikë armisore ndaj të kueve, sepse arrojët kjo, pastaj ka në disa rajone ma dje ma dje është edhe gjykuar si fashiste, përndaj është një parti e cilë naturisht po përpi që të përfitoj nga fitoria e Donald Trump, këte e kemi para dhe nga Viktor Orban, këte e kemi para dhe nga forcat e tjera të djathiste në Europë. Mirë po e djatha Gjermana, për ma dje ma dje um, um, lideria e um, afd Alice Weidel e ka ajo tha se edhe Gjermani si duhet një loj Trumpi pra një loj shkundje politiket them ashtu. Natyrisht që po përpiqe të përfitoj mirë, por në sondazhet e fundit, të cilat janë bërë mbrëm, po e them edhe një herë, mm -hmm. Partia AFD nuk ka kur fal lëvizje, ka mbetur e njëjtë në sondazhet të cilat ka qenë edhe më parë. Prandaj natyrisht përpiqet janë aty, natyrisht e djatha shpreson se do të përfitojë, mirë po nuk jam fare aty por e sigurt që zoti Trump është edhe aq të për interesuar të bashkëpunojë të djathën në Gjermani. kuptojmë Esmeralda edhe një gjë tjetër. Mm -hmm. E djatha gjermane e, ose AFD-ja më mirë të them, ndonjëherë është më radikale madje edhe se sa e djatha në vendet e tjera si në Francë për shembull ku Marine Le Pen ka refuzuar një lloj bashkëpunimi të ketë me të djathën gjermane sepse djatha gjermane ka vërtet disa qendrime radikale në disa çështje madje edhe për të djathën në disa vende të tjera Marine Le Pen po reformohet me sa duket. Edhe një pyetje të fundit të uh, uh, bari, si është të pritur në Gjermani uh, presidenca ardhja e presidentit Donald Trump ishte përgaditur edhe për këtë skenar Gjermania. U uh, dukse Emanuel Macron në dërrjesht të tha dje se ne duhet përgaditemi ta bëjmë vetë Europën të madhe. Uh, pra të mos presim as nga Amerika, as nga Kina, as nga Rusia, se qëfar do të ndodhë në vëndet e tyre. Make Europe great. Uh, <laughs> e kam dhe gjuar. <laughs> po jo again. Marle, po kte, again. <laughs> uh, <laughs> <sese>. <laughs> jo again, again. Jo again. Jo again të lutem. Jo, jo. Jo, jo. Kjo nëse thuet thu again është një konotacion kretë kretë i ka buar. Um, pra, Pra, të mbetemi të këpytja jote që është vërtet te për te për më rëndësi. Gjermania nuk është të knaqër me ardhen e presidentin Trump në po shtetë, mirë po Gjermania është një shtetë demokratik i cili i respekton të gjitha regullat e lojës dhe naturisht që e ka uruar presidentin Trump dhe i ka ofruar partneritet për bashkëpunim, sepse Amerika është një prej partnerëve më të rëndësishëm të Gjermanisë. Gjermania nuk është e kënaqur edhe për faktin ekonomik në radhë të parë, sepse eksporti i mallrave gjermane në Amerikë në vitin 2023 ka qenë nëse nuk gaboj 157.9 miliard, pra rreth 160 miliard euro në vit. Ekspertët gjermane kanë logaritur, se e, Trumpi ka kërcënuar me njerë se do të vendosë dogana ndëshkuese, në si që quhet këtu në Gjermani, ndaj, ndaj importit të mandrave të huaja. Kjo do të thotë që e, kompani gjermane ose duhet të shkojnë në Amerikë dhe të prodhojnë dhe të punësojnë atje fuqinë pëntore, ose nëse eksportojnë mandrat atje, atër duhet të paguajnë këtë loj gjobe. Kjo loj si pas ekspertëve gjerman, do t'i kushtoj ekonomi gjermane ose eksportit gjerman rrët 180 miliard euro në 4 vitet e arshme, pra vetëm nga kjo gjo prej 10% që ka paralemuar. Pra është thjesht interesi ekonomik në ratë të parë, sepse Trump ka thëmë se ne të importojë malra për jurtë kur mund të i prodhojmë këtu. Dhe kjo është ajo që a e quen make America great again dhe në kuptimin thjesht që Amerika të jetë e piqinde. Mirë po, edhe Trump duhet të logaritë me mundësin e, e sankcioneve ndërshkuese nga bashkimi Europian, sepse edhe në Bruxelles janë përgaditur masë ndaj, do të jetë shumë interesant të shumë, të shihet në fakt nëse vërtet Europa, Bashkimi Evropian dhe Amerika do t'i lejojnë vetës të futën në një lloj lufte tregtare të cilën unë them drejtën edhe nuk e besoj shumë. Mirë po, thjesht përgjigjja ndaj pyetjes tënde është Gjermania nuk është tepër e, e kënaqur, mirë po Gjermania i respekton rregullat e lojës dhe ka uruar natyrisht dhe e mirëpret bashkëpunimin edhe me zotin Trump. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbar. Ishte kënaqësi natyrisht.